LSDM beson se së shpejti do të zbardhet e vërteta për rastin e Reket dhe se do të vërtetohet se asnjë nga anëtarët e saj të përfolur nuk janë të përfshirë në këtë rast. Zëdhënësi Konstantinov madje ndërlidh VMRO DPMN-in me të dyshuarin e rastit Reket. Ai sot kërkoi përgjigje nga VMRO-ja opozitare se sa para të Kamçevit kanë përfunduar në gjirollogaritë e partisë së Mickovskit gjatë fushatës zgjedhore. Dali Orce Kamçev. A është financuesi fushatës së VMRO DPMN-së tajkuni Orce Kamçev, i dalë nga regjimi VMRO DPMN-së dhe i akuzuar nga lëndët e PSP-së? A bëhet fjalë për fushatën e fundit të zgjedhjeve presidenciale? A Edi Mickovski të përgjigjet se sa para nga firmat e Orce Kamçevit kanë përfunduar në fushatën zgjedhore? VMRO DPMN-ja u kundërpërgjigj se listat për financimin e partive janë dorëzuar në institucionet kompetente dhe se asgjë nuk ka të dyshimt. Por çfarë është me rëndësi nëse Orce Kamçev ka financuar partinë ose jo? A e ullë kjo zhvatjen e tyre ndaj biznesmenit Orce Kamçev, apo nëse ky financim e ullë ikjen nga përgjigjet e Konstantinovit dhe partisë së tij, se ku kanë përfunduar paratët që Kamçev ua ka dhënë, ku ka përfunduar çanta Louis Vuitton që dolin nga shtëpia Orce Kamçevit, e mbushur me para e të tjerë? Nga VMRO DPMN-ja pyesin LSDM nëse paratë e Orce Kamçevit kanë përfunduar në propagandën e fushatës për zgjedhjet presidenciale. VMRO DPMN-ja që nga publikimi i videoincizimeve të rastit Reket kanë ndërlidhur emrat të funksionarëve të lartë të LSDM-s me rastin e zhvatjes, gjë e cila është mohuar zëshëm nga kryeministri Zev dhe anëtarët e tjerë të partisë së tij.